Mirëmbrëma. Pastërtia ka një rol të rëndësishëm tek besimtari dhe besimtarja, më konkretisht tek Islamin përgjithësi. A ka ndonjë ajet kuranor që flet për pastërtinë dhe çka thot dhe a ka ndonjë hadith apo porositë të profetit Muhammed alayhiselam për pastërtinë, do të kuptoni në minutat në vazhdim të emisionit Rruga e Ndriçuar. Si zakonisht me neve në studio të nderuar shikues vëllezër dhe motra, është hoxha e nderuar profesor doktor Shevçet Krasniqi. Hoxh, mirë se erdhe. Mirë se gjejmë. Atë të dashur shikues, si zakonisht pjesa parë pra është një temë që sot do të flasim në faksonte për pastërtinë, pastaj në pjesën e dytë do të jemi të hapur edhe për juve, ku i presim pyetjet e juaja përmes linjës telefonike dhe njëkohësisht edhe me SMS. Atëherë, hoxh, në pika të shkurtra, ka ndonjë jetë kuranor apo ndonjë hadith të profetit Muhammed alayhiselam që flet për pastërtinë dhe rolin e saj? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Falenderojmë Allahun, Zotin e gjithësisë. Absolut. Zotin e çdo krijese. Krijuesin, mbikëqyrësin, furnizuesin, sunduesin, të butin, të urtin, të mençorin, në gjithë më shërshmin, më shërbërsin, i cili me këtu cilësit e veta dhe të tjera, që ja ka përshkruvet vetës e vetë, në përmjet librave të shenjta, në përmjet gjuhëve të pejgamberve të tij, apo kam përshkruar pejgambert e tij. Në primit tyre cilësive dhe emrave të përkryrë të përsosur, e njofim Zotin ton. E njofim se këzët pej mëshirës e ti, prej butësis e ti dhe cilësive tjera, në ka dërgu neve këtë fejë. Me dy fjalë, përëmbojë nësanin e nësan. Njeri unë, njeri. Ashtu së që ka hije. Me lujtë rolin e vetë. Ta mëmë që që ka hije. Nga kjo, nuk është çudi që ky Islam depërton në të gjitha poret, segmentet, fushat e jetës së njeriu. Ndërto me siguri dhe shumë të rëndësishme është edhe çështja e pastërtisë. Pastërtinë ky Islam nuk e konsideron thjesht një pjesë të etikës, sepse është pjesë e etikës, në fakt. Është pjesë e moralit, është pjesë e karakterit njëriut. Është do sen që kompletën personalitetin e njëriut. Në raport me të tjertë, quhet etikë. Atë futët folurit, sile jote me të tjërt, dhe prime të andaj të tjërve, dere të aroma jote për balë të tjërve. Êshtë kultur. Êshtë kultur. Dere të mënyra ngronja së ushqimit para të tjërve. Dere të veshja. Dere të kreja flagve. Kultur është. Por jo krejt kultura, por pjesë e kulturës. Kjo Islam pra
nuk e ka bërë thjesht pastërtin pjesë të kulturës, por jo, ka ngritë edhe më shumë. E ka bërë pjesë të pandashme, të imanit, të besimit në Zotin Gjellëshanu. Shumë e ngritëne. Për ata Allah i madhruar, ka thonë në Kur'an, shumë vende ka cikë që është në pastërtisë. Ka thonë Kur'an, Wallahu ju hibbul më të tahirin, Allahu i dë, ata që janë të pastërt, ata që kujdesin për pastërti, i dë në Zoti. I dë. Dhe, nëse shikojmë segmentet e jetës, e shofëm se Islami e ka bërë këq, element këq, që është në pastërtis, gatës e tënë në segmentet e jetës. Bile edhe në adhurime dhe në badete, dhe jo vetëm kaqë, por e ka bërë para kusht, para kusht, për mjë drejtu Zotit të namaz. Që ka bëjmë një musliman, para se e drejtuhemi Zotit 5 herë në ditë, gjithë musliman, dhe muslimane, e ka për obligim, e ka për dëtyr, 5 herë në ditë, mjë drejtu Zotit vetë. Tani, a veç, a me gjemat, është që është tjetër aja, por 5 herë në ditë. Për me qenë që kë drejtim dhe i Zotit, që kë rritë që ne quajmë namaz, me qenë i prënuar të Zotit, a nuk është para kusht me marrë abdest 5 herë në ditë, ne quajmë abdest, a në fakt është pastrim i gjimtyrve të trupit, të cilat kanë kontakt të mësë shumëti me natyren. Doke filluar nga duart, e në honën ngojë në ftyr, e dere të duart bibryl, edhe këshputat të kambe. Këtë gjimtyr paracitën, që faqen, binë kontakt më shumë me natyren, për me qenë të pastër ta. Tani, nëse mërë një person, i cili 5 herë në ditë i lanë të gjymtyr trupit. Dhe vetëm kaqë, por edhe fut në gojë dhe në hunë, thellë. Gjithashtu 5 herë në ditë. A nuk është kë person i pastërt? Apo, a krahëzohet kë person me një njeri tjetër i cili veç kur qohet me njëz me shkun pun, i lanë trupin, i lanë syte vetë, i krej pak frizurën, flakte dhe shkanë më dekteri në mbramja, i lanë as i lanë as durët. A është i njëjtë? Nuk është i njëjtë. Ky person në islam, jo vetëm kaqë, por Allahu ja ka bërë obligim në herën jafë pasru dhe trupin krejtë. Në herën jafë pasru trupin. Në veçan ti, kër është kohë e gjëmas. Mës me kalu mi një javdit pa u la. Maksimumi një javdit. Me abo me dje do demeleve. Që pritojnë mu la. Për shdo dit. Pritojnë mu la në dyher një javd. E tri her. Bile një her dhët mu la pa qare. Kështu pejgamberi o obligoj mësliman. Edhe krejt muslimant, në kataran të botës, minimum një herë një aftë lahën. Jo vetëm kaqë, por edhe robat mi pas të pastërta. Pra ta thë Allahu në Koran, vë thijabeke, fë tahiru, edhe tesha tua pastraj. Edhe tesha tua pastraj. Pastroj teshën tane. Pastroj aromën e gojës. Fë të hun ujtë thellë në gojë. Po të thënë hunë, pastaj pasrej me misfak. E dinë që farë ndikimit madhë ka misfako në largimin e misfaki shtogë,
e lunë rolin e brushës dhe mbesat kalladantit. A din që farë ndikimit madhë kanë pastërtin e gojes, largimin e aromës të keqe, që ne sat, shekullën 21, kemi problem jashtëzakonisht madhë, me zvete kur kontaktojmë pe aromës të keqe të gojes të tjetëri. Edhe e danjerion, e gëzohet që eshe, por të afrohet shumë afer, edhe dhe të me bo laf me të, me mshil gojen, sepse të mytë, mytë që të peshpiz me aromë, ku o kultura. Pas dhe të pas gojen e pastërt. E me misfak, e pastran gojen. Pra synimi është, një prej synimeve, gojen e pas të pastërta. Dhe jo vetëm kaq, por qaj me svak, që kur e shëhë dikush, dikën një muslimon të fërkue me shtau gojen, që shtët një shkënstar gjerman, kur e kam pan ka me ndu se këta njës po lujnë, por pas taj, kur mi kanë cilë disa shtaga, të tila një mikimi që ka qenë në Sudan, dhe i kam lagur, dhe i kam marë substancën e lëngët, edhe kam foto në e pravet, edhe kam fillu e me analizu e me studiu, e kam parë se e luan rolin identik të penicillini që të mytë mikrobet. E aromë e gojes, jenë për mledhe si mikrobeve. Islami, gjithë kun në gjithë pjesë të jetës, se në muslimonë që jeni pastër. Pejgamberi thëtë nëse manë flëkt, ja maj mire krehe, ja shkurtaj. Mëstacet thëtë shkurtaj, mjekërën shu, mëstacet shkurtaj. Sepse mëstacet për edhe në pami duket shumë vranjt, po edhe të pëngoj në shqim. Edhe muj me mledhë mikrobe, e të hangërë të pi, bashkë me shqim, shkoj në organizm dhe është dëmë për shëndetin tëndë. Që kjo islam, pse ka ordhruhe fëmit me i bo sënet, për çka? Për pastërti, me qeni pastërt. Pse ka ordhruhe atje grunë, mas ditëve të veta dhe mas lehonismë pastru, për pastërti, me pas kujdes pastërti, me rujtë atje pastërtin në përabër në përshpe, jo e të mkaqë, po me qeni pastërt dhe në rrugë dhe natyrë, Për ata ka thona i bekuar alejhi selam, oj u njerëz, ruaj uni, dy gjërave të malkuara, cilat jena të ja Resulullah, ka thonë, të hudhëni në dëtsirat, dëtsirat e veta njeri ju, apo në dëtsirat e tjera, në vendet ka kaloj njerëzit, apo në nëhije, ku ule njerëzit me pëshu. Mas janë dëtë njerëzve vendin, ruje natyren, majet pastërt, Bile, thëtë mështë të orinën askosh në ujë që është në një vend. Jo, mështë të orinën askosh. Ruje ujët, pastërtine ujët, ruje pastërtine natyres, ruje pastërtine trupit, që ti aromë trupit tënë. Për ata i bekuar ka thanën e du aromën shumë miskon, aromat të këndshme, parfumet, i ka dashur shumë. Një që më dukë, më i mirë, më i dashur, më tërheqës, të kënjërës edhe më e kompletuar. Pastërtia në islam nuk sinën vetëm anën fizike dhe kaqë, e që gjithësëse e ka vendin e vetë, por sinën edhe anën shpirtërore, sinën edhe anën e gjimtyrve, për ata në islam, po dhe në popullë, fjallurët popullët, kur personi, është pejgoje i pest, që themi, i person i mirë, filanëve të pejgoje është i pest. E kondër ta, ka fjallorin e pastërt. Fjallorin e pastërt. Pastërtia, për lidhë këllë me gojë. Fjallorin e pastërt, nuk fletë fjallë të ndyta. Ose, dorën e katë pastërt, e kondër ta nuk e katë për lyër me gjakë. I ka dorë të pastërta. Në aspektin figurativ tash.
ka dur të pastërta. E në aspektin real, dur pas e përmena, a dhëtë mi la para se me hungër buk, po edhe pas e të hajna buk. Bile pejgamberi alayhi salam thot, kur të zgjohet dikush për jush për gjumit, sefte le të lanë dur tri herë, ta në letë me rabdes. Sepse nuk e din dore ati ku ka shku natën. Shka në përvendet në dyta, edhe mbledhë mikrobe. E pastaj, nga mos kujdesi, që ato mikrobe e fut nëna, dikona, anë boka, ta në hanë që ta bok, a që ta uja, që ta shtin organizëm, dhe vjen smundja. E feja është shumë interesuar me të arrujt shëndetin tëndë. Pra, në përmjet këtyre dhe shumë fakteve dhe argumenteve tjera, gjemë se Islami i paraprin, dhe gjithësëse vazhdan të paraprin. Çdo kulturë, çdo feje, çdo ideologjie, çdo programi, kujdo qoftë dhe nga kushdo qoftë, në fushën e pastërtisë. Për ata ai bekuar thotë tahur shatru liman, pastërtia është gjysma e imanit. Pra është shtyllë fort e imanit, nuk është thjesht pjesë etike e moralit. Vetë fakti që thotë gjysma e imanit. Është gjysma e imanit. Nuk mundesh me qenë musliman i mirë pa qenë i pastërt. Njerëzit, para se marrë kjo fe, e që nuk du të dalë pej temes, para se marrë Korani dhe para se marrë Muhammed Aleyhi Selam, njerëzit o kanë ka i mbyt, ka shkatrohet raca njerëzore prej pa pastërtis. O kanë ka i shkatrën pa pastërtia komplet raca njerëzore. Nuk kanë ditë që ka është pastërtia. Nuk kanë ditë. Vetë që të evropian të tonë, e që në jena pjesë e tyne, e pohojnë edhe vërtetojnë se pastërtia të këta, dere sa ka dëpërtu në përmjet muslimënve dhe në përmjet Spanis të këta, ta nuk kanë ditë që ashtë më pastëru njeri ju. Këta jenë pastruar në vitë njëherë, dyherë. Dhe ka prej tyre që janë krenuar se 20 vite, dhe këta kam e të ledzunë në krejt, 20 vite pik ujë trupin e vetë në këta ka prejk. Që ka bëhat me atë njëri që nuk lahët mëtë mëtë edhe 10 vjetë, që ka bëhat me ta? Që ka bëhat me atë njëri që nuk i prejnë thejtë? E pse neve islamin në ka ardhërumi prej thejtë? Pse? Pse në ka ardhërumi hikqimet në vendet intime, e nërësijet la tjera Allah i ndërëvë, pse për pastërti, për pastërti. Kretë për lidhën me pastërti. Kretë lidhën me pastërti. Thëjtë, pa pëti mjekëtë, pa pëti mare mjekëtë, sa miliarda, jë miliona, miliarda mikroorganizma më lidhën a për thëjtë. E ta në shkojnë ato zëvjat këshatjesën dhe lakët dhe parfeme, kjo është... Zbukurojnë. Ka në zbukurojnë, pa mikrorobët se në zbukurojnë. Gërdit, bre, të gërdit. Dhe shaj, se pastërtia është nivel tëltë. Që pastërtia nuk matë me të kuqe, me të bardhe, me parfeme, me shtikla. Ja, ja. Nuk quhet pastërtia. Ja, ja, letë me selë. Aj mund quhet modë, mund quhet pjesë e kulturës, të ata që në mërën kulturë. Po ne përlasë për pastërtia. Përlasë për pastërti. Gruja. Moshku, pa thëplëm gruja se ma shumë i lëshenë thejtë gratë, për nërrujshet dy gjenit, pa dosh me të diskriminuar se me dalu atë asat asë një, herë absolutisht, por personi i cili lëshenë thejtë të mëdhej, dhe nuk është kërtan, aje është i mangët pas të rti, dhe të konsultën mjekët, mështë të mërë fatë fanë tamë për digjen tamë, dhe të konsultën mjekët. Pra nuk është vetëm që është fetarë, është shëndetësore. Jo, shëndetësore, se Islami a nuk arë, nuk se në mëruj të shëndetin, po shëndetësore, shëndetësore është puna sunetisë. Shëndetësorë është pastrimi i gojës. Shëndetësorë është marrë abdes të pasër ditje. Shëndetësorë është. Shëndetësorë është deshat mi pasë pasër ta. Pa dushim. Shëndetësorë vla është. Shëndetësorë është me lanë e herën jaftë. Shëndetësorë është femëna më pastru me ujë mas përfëndimi dytëve cajnat përmëshme. Shëndetësorë është.
Shëndetësora është në pasru me ujë, pas lehonis. Shëndetësora është. Ta në të shëndetësora. Pra që jepë në kuptu se kjo feje Zotit një men dhe pa dyshim, së nën interesin e përgjithshëm, pa dhe të përveçshëm, të njeri jo të se njeri. E Zotit nuk ka nevoj për pastërtin ton, as nuk ka nevoj për adhorimin ton, sigur se që nuk ka nevoj për neve fare, por ka me rahmetin e ti, me mshirin e ti, ka dërguar pejgamber, ka zbritë librat shajta, dhe na mësën që shme qenë sa ma të mirë, sa ma të kompletuar, sa ma të shëndetshëm, dhe kështu me radhë. Atër është të ka shumë me folë, por të përshë që të pana presjen nga pak, për ndryshe të flasësh për pasërti në islam, dhe me thanë, ta shënë është një liber me minimumi 500 faqe. Më gjëllar shëvrift, ne të ndëruar shëkus rikëthemi me një në studje pas një pauzët të shkurt për të vazhdu me pyetjet e juja që vetëm se kanë fillu të arrin në adresën tashmë të njohër. Qëndrani me ne. Vazhdojmë me te të ndëruar e shikues me emisionin Rruga e Ndryshuar, e cili po vazhdon të transmitohet çdo të njëjtën mbrëmje nga ora 21 në TV Mitrovica, TV Vali, TV Prizreni dhe në Radio Pendimi në YouTube dhe mund të shikoni pashtu edhe në faqen e Hoxhës Dr. Shevçet Kasniqi në Facebook. Nga tash e tutje i presim pyetjet e juaja përmes linjës telefonike që numrin tashmë keni në ekran. Pra pyetje direkte, njëkohësisht edhe me SMS dhe asa na premton koha patjetër që do jep Hoxha këshilla dhe përgjigje pyetjeve të juaja. Atëherë Hoxh, pyetja e parë për sonte apo kemi telefonat, në thot regjia e inkuadroj malo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Selam aleikum të ju dhe Hoxhën e nderuam. Aleikum selam. Emision shumë i qëllum. Faleminderit. Sikur të kishin shumë me bo më shpesh, jo vetëm një herë në javë. Po. Kam një pyetje për Hoxhën e nderuam. Tash 4 vite mi bonana më ka vdek. A e kam gjuna se jam lutë shumë për ta ofërë që njës ka dhonë ka ndru jetë. Jam kam kënu dovë, jo kam lutë Zotit me të mire, me imane, me kalajvak. Edhe kur ndrej jetë, shkoj 2-3 minuta, i dur një lotë së ty të mbyllë në stynin e gjithë. E jam shumë, kam dëshirë me ditë, a jam hinë gjëna, që jam lutë shumë për ta dhe qaj lotë që i ra në stynin e gjithë, për çka e lotë a i. Faleminderit shumë, a kërë shpërblef. Amen, gjithë vinë shumë, faleminderit edhe nga anë juaj për inkuadrim. Zotë shpërblef, faleminderit për respektë. Allahu e pas më shiru e nanën tane, e nanën tem, e të gjitha nanat e muslimanëve pej Hazreti i Havës, e ren, të cilat kanë vdekur duke besu e Zotin Hak. Islamin Hak, ditën e gjikimit Hak, gjenetin dhe gjehnemin Hak. Allahu o aletsoft jetën e vareza, o andriqoft varën, o afal gjënahet, o ashtoft se vapet, Allahu i pranoft të analutjet, e doat, e gjdo birë dhe gjdo bije, dhe gjdo muslimani për gjithësi, i cili lutet për të vdekur. Allahu ma amin. E pa dëshim se njëra prej shenjave të imanit dhe njëra prej lidhshmërisë fort që kemi mes vete, në veçantin familje, është që ne lutemi për njëri tjetrin edhe sa të jemi gjallë, por lutemi dhe paset na vdesin, në këtë rast për nanën. Pyetja jote, a jemi hinë gjëna që jemi lutë shumë, më tërë ke pyetje nuk po më pëlqen në këtë formë.
Nuk bën me mendu muslimanin, baje mendë, nuk bën me mendu muslimanin, sepse dikush më ka pyet diçka të tillë, edhe më duk paksa që dëshme me thonë, a jem gjëna që për lutë na shumë. E kundër ta, a më spëhin gjëna që për lutë na? A për lutë na pak? Si për që për lutë na shumë, kur në gjëna sen? 24 orë, mës me të pëshu goja, të lutë, të gjëna nuk kena së këtë e pranë. Ja. 24 orë, më lutë, në gjëna nuk hen, dhe asë nuk e të pranë. Kështu që Allahu të pas pranu, do atë të tua që i lutë, dhe vazhdo më lutë hale për nonën të anë, po dhe për ata tjetë që janë gjallë, e punë e lutit, nuk di që ka të thëmë, për pas që mund të jetë normal. Njëriu kur të është në agonit të vdekjes, në qasët e fundët e dhanë shpirtin, mund të ndodhin gjërat të cilat nuk i kanë kontrol, njërë absolute, me që për neve mund të ndukën paksat pazakënta. Për ata kanë thanë ulemaja, në gjithë sendë që shef, që qfaqet, prej të vdekurit, respektivisht, gjatë vdekjes, për dhe pas vdekjes, mëse që ditë dhe mbuleje. Mbuleje nëse për me mbulu. Për shambull, shumë të vdekur, bëhen të papastër të fjallë në shëndëtsin e për trupit vetë. Shëndëtsin e për trupit vetë. Dësa për tyne vjellin gjakë, dësa për tyne tjesin për kanalit qakë, dësa për tyne prishen ma shpejt, juvenira ma shpejt, dësa nëzihen ma shumë, diku jetë goja ma haptë, diku është këthehet pak ma kurët, pak ma bëhet ma doqë. Vdekë është ajo. Vdekë është ajo. Fundja, shpirti shkanë të Zotë, trupin a qenë Zotë në dhejë, Allahu na mëshiroft ti Arabi. Amin. Vazhdojmë me te dhe inkuadrojmë telefonatën e radhës. Alo. Alo. Po. Do të kam ja bo një pyetje. Jam apo më dëgjon? Po, urdhnoni me pyetjet. Sa diçka më duket si kështu kështu na pa shtëpi. Ka kurse të mërë që janë për testimoni, tipu, disi, diçka. Po, si përfora, kështu të në konata si ka si kënini ka përtu që ta shtim një mas shpje që të dy mojë dyzve para lufte, një mas lufte si mas gjolla. A kërkojmë gjesë, nuk po kuptojmë se qëfa e duke thënë se ka mësi edhe njerë, ndalë a zënë televizorit, më ka dalë të shumë nëse mundë me kuptu pytjen. Ndalë a zënë televizorit? Po, njëm nësë jam të televizori, po do sa me atë të një pytje, sa sa mund me më pytu, kështu në shtip po jam, kërqet ja ziti, ja kodi, ja të dira, ja adina për ziti, ja të morë, ja të kodë, ja të kodë, ja herë pasirë, ju e regulisht, ju minja, kështë minja, kështë minja, kërqin, po më tak, a mund me tonë që ka shpikë, a mu ka po mu më rrë, po ma të ka pasha përti një dëzmi, ka dy mojë gjithve, e kena pashti në temë, që ma shpire, një kemë po temë të bërë, e kanë pasha që presin si ma fjollëve që të plakën. Nishti qështë ba tema dhe në shumë të vërëzuje me bëhë në shumë. A mështë mund me thonë të kësën e smive, a mështë mund me thonë që qa fota që e të hudja me në drejtu. Sa mund me thonë? Allah e trujtë. Fajmë dërit, natën e mirë. Regjia ndi mëj pak, sa pëtër për kërset podi, dera, edhe kje pëndopi mas luftës. E tutje. Për kështë të tanën e ty, maltratojme së ta mëndojnë e motërën ma shumë, le të në ndihme në regjia, sa ta ndoshtë ta kuptojnë atje ma mirë, po njërë që edhe të në kursin kohën, po edhe të kursin motërën, sepse në dëgju se mësë të mësë shukur se mësë të maltratojnë. Dhe me thonë, po në dëgjuhë të zhurëm shpe.
Po kusat si po. Pe luftë, dha mas luftë. E mas luftës e tutje. Po. E këndej. Na të rështë të tashma se nuk e në të gjovë, apo është pak qapu në morë vesh prej, prej regjis, dhe nuk e kemi qenë atje, nuk. Por me gjithë atë, një për gjërave që mund të jetë, e që ndoshtë të motra që ata dhe se nën, ka qëtë me ditë, një për gjërave që mund të jetë, mund të jetë për gjenve. Mund të jetë për gjenve. Gjend, ta është bje pytja që ka e në gjend, e që ka bëjt gjend, e ta është rënë. S'kemi shumë kohë. Po, pra, s'kemi kohë, pra. Gjend, për motër aksore, den, mëse dishin tjertë motër, den dhe shumica din, që e në gjend, në krijesat pa dokshme, ka hajrë, ka shërë për tyne, ka musliman, ka jo musliman për tyne, si njerëzit, ka musliman dhe jo musliman, dhe mund kërsa se në ta mjo shqetsu, veshmi shqetsu, veshmi shqetsu, sa da knaqen, kur të bëkeq. Për ata nuk për diju në falit, dikush për juve atë, më falin që ato vende, e bo namaz. Kisha thonë me morë do uj, uj, bakal, shishe, uj, kont. E mi janë qitë një, një kilograma dëa, një kilograma bënë, kryp trash, të kuzhinës, edhe me të rëzu, disa tretët pak që ta kryp, me fryhe dikosh që falë namaz, me fryhe që atë që ati uje. Pastaj, me stërpik, që shumë që shpin, me stërpik, po ma shumë që të vende ku e nin, që atë zhuro. Me stërpik edhe në përëbërë, jashtë shtëpise, në për qoshë, në për skaja. Disa herë me po. Pastaj, nëse kanë në shtëpi, fotografi, skulptura, në kryesave gjallat, njerëzve, të shtazve, le të hjekin. Nëse kanë fotografi, fotografi, në për muri, mi mbyllë në shtije në, në album, apo në fjokë, dikon në shtije. Edhe lëshoni Kur'an të shpia mungu, në internet, ka së telefon, kompjuter. Lëshoni surën Bekare, pre fillimi dhe në fund. Ai bën diku një anë ore diçka me lezu, por ka të lezimin që në matë shpejta. Lëshoni, dhe sa dhe të rafa si. Dhe e fundi që është te për më rëndërsi, pe i gjenëve nuk bënë më tu. Aja e këpëton kur të utësh. Shëtë asin i rjo, ka një të petë që mënurën me të utë. Nëse ti të utësh, a i knaqët dhe të utë hale. Nëse shëfës ti s'pëta leshaj, një herë dy përpiti kur të të burto, arusha me shosh nuk të utët, edhe lenë. Pra nuk bëmë të utë kur gjonë, me thonë, au dhe billahi, minë e shëjtanë rëgjim, se ty bënë ka që ka të bënë, kush këtë dynja, pa deshti ma dhe Allah. Atër për vazhdojnë me telefonatën e radhës nëse kemi në linjë, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Allah i shpërblesë të punën që për e bëni. Allah më amin, tamë dhe. Po, ordënëni. Doktor Ilashur, ndeshte me të vitë lidhje me komentimin e Kuranit që tash është shfaqë dikun 7.000 video komentime që ke bon nga Suja Kef. Po së përmëri me gjithë prej fillimit, a i ziston, apo ju e në gjizume dhe me thamë prej Fatihash, dhe i të sëllu e kërë, apo ju. Falemderit. Allah, dhe ashtë që mbet, ty e familjës tonë që përblef të dynja dhe në hire. Allahumma amin. Atënëmi, Allah e shërblef. Allahumma amin. Surat Kef, gjithë sëse është krejtë në gjizuarë, s'pako unë që ashtu e di për i stafit tim dhe se është në Facebook kujtoj në faqen ti me zyrtarët Facebookut dykon kanda t'i posht të dirësit e hozës dykon
e gjenë tefsiret. Të tefsiri hynë e gjenë surët kef. Dhe aty ke kujtaj të gjitha prej fillimit deri në fund. Mund është me i bo kopi me dënëllëdu, njën nga një, e ketë lejuar, natërështë. Vesh përse kështë përdojrë, përte se kështë përdojrë, ti përdojrë... Ka për dëbi. Për dëbi, me përshëti një zbi, ose më ngu uvës, ose në shpetanë, ose... Natërështë, është halala, për ata kemi qita të, por jo me kështë përdojrë njerëzit. Mëndej që i lehti gjenë. Po, fundja nëse nuk mund, nëse nuk dënë, shkryje një pytje me shkrim, këty në vlaznive, stafit me shkrim, e ta një komunikon me ta, e këta të informojnë më mirë nëse onë nuk dime të informu mirë. Vazhdojnë me te dhe në kuadrojnë telefonatën e radhës, alo. Mirrama. Mirrama. Vasija e Hasit. Po? Onra be po shëndatën dhe ashtë për vetë i hojtë në qa puna, që do të një mo. A onra të mira, onra të këqia? Një la të këqia dhe e këmë të një posha. A për tutësh? Ka pak në gjumë po të rama. A falesh? Jo, se zdi. Nuk, sa vjetë i ki? Një 30. Ti pa mësa vë vlaja. Që e kom bë vlaja? Allah i truj. Do të nëni pas pak po gjigjen, insha Allah. Falem dhejtë për telefonatën. Allah i truj. Natën e mirë. Që e ki? Ka shumë hu që të në kanë që e mu falë. Një po. A më qefë që ke qefë është i mangët? Ka disa mangësi. Që me thonë dikujna, Në thonë dikujna, hoqë kam qef me të pa. Ose të thë ty dikush, kam qef e burë me të pa. Që e thuti? Hadi, zëtëm, zëtë akubi dikon. Ha, për me qua qefin tënë, të mëmë në ven, me të besunë dhe me të rëgu që në me qefin tënë e kije të mëmë, pa hajdo burë, shihëm vizitëm bëmë zjarët një ditë. Gjenjë 5 minutë të po. A i thu miko të dajë se shokut, i thu që është po, i thu. Ti nuk për dëshën qefin e ti, për nukon qefin e ti të mëm, i sincer të mëm, hajde vurë pra. Edhe kjo, për këmë qefë më falë, është shumë mirë, amë gjysma. Gjysma tjetër është me kapë një letër ndurë, e më janë njësë më falë. Një letë të, inshallah, dhe me shkru me lezu. Gjohet dikon, funë në funë shkën gjami, shkën vështërë, ma s'kërë këna krashtica tje, Thujnë vështërë për këtujt nuk dalë, shkanë bakofë në vështërë, thujnë nuk dalë për këtujt, pa me dhënë dovët e pa me dhënë lillë për namazë. Qëtu kom menaj ty, ben livri qa për këtujt. Qëtu, bërë që kene i më mësu më falë, qëtu kom menaj ty. Qështu shka thuj, lërështë, edhe lërështë thujnë, ka që hoqja shëfqeti, me arë me dizva kufi që atë kom unë të rekë, pa më mësu namazë një haqëllar të vështërës, onë ty ben livri ti. Bërë që kanë. Vetëm se. Ta bën zgjidhjen. Ta bën zgjidhjen kallaj. Për punë tonë rave lorë që ka hem, mëse bë marakshëm, pra tonë të pyta për namaz, sepse namazet tani më në shumë, se po ta me të thonë tani birë me abdest, e falit dyre qatë për asë mëra me fjet, e mënë qështë edhe vitrin, e birë në kratë djath, e këne i dhe doa për asë mëra me fjet, ullur në kao që në shpuza ku flenë, me që dorë që shto, e me kënë kulluva Allahën të riherë, e me pështi dorë, me pështi, e me fërku trupin të në krejtë. Sa mund, është kërë i dejtë, ka me fërku trupin, pas të e me kënë kële u dhubër abil felek, tri herë, me pështi trup, dur, me fërku trupin, një të gjë kële u dhubër abil nas me vepru, e me ranë kërë djath, e me kënë dovë. Që të që i din për serete, dhe sa në zagjumi, tani, me bo me pa anër, që prapë kamën si pa mafështi, me bo me pa anër, si që është e u dhubër lehmi në shëtanë rajim, kur del gjumi, qumë, në qatë kra që je kanë, pështyn të edhe këllët e në krahin tjetër. Pas taj thuj, e u dhu billahi me në shëjtanë në rajim. E u dhu billahi me në shëjtanë në rajim. E tani me mujt, unë që me më rrëvë dhe sapet, e mi falet dyre që atë namaz. Dhe katër të e funit, anërën e keqe, mësë me kallëzu kërkujna. Dësa dhe të radhazi, largohen me emër të zotit. Por në përgjithësi për anëra mëse më rëzif fërt, mëse brekës fërt për të. Në kadrëm telefonatën e radhës, alo. Alo, i ju përshëndes me selam aleikum. Aleikum selam. Emisioni është shumë i qëlluar. Falem derit. Edhe nuk duhet të shumë njerëzit të zgjatin, veç
do pyetje me qëllim fëmijë me i bo, se hoxha Feceti është i përshëndetur nga Allahi, por edhe nga njerëzit. Po, a ke pyetje? Nuk do të kujna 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 gjo. Do të tu si Allahi si bo dikujna diska kef, se jo për njerëzit, duhet në konë krenarë që njerëzit, ju përshëndet, më selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Allahu të rujtë. Po i motë njerëzit kanë halë, kanë derte. Dikosh e bën pyetjen ma shpejt. Dikosh e bën ma kadal, vetë ka mënyrë që është të folurit. Zoti ka falë ndryshe, ndryshe. Na nuk mune me edhe njerëz me thoni ki 10 sekunda për shambull, ose ki 20 sekunda. Po i ngrati po kare 20 sekunda, ditë kujtojt, sa me thoni pëtilën kejt, relek. Emocione është... Pastaj emocionet janë, pastaj po prak, shtu që dhëtë me kanë zemër gjanë me njerëz. Po dhe njëzme nga kuptu neve, se na që të kohë që kemë është e pa mundur për gjithë të tonëve, po të njëjtë në kohë edhe nga me kuptu ata. Për ata, onë e mirë kuptaj krejtë. Kur njëtë nuk e lodhe krytë, me thonë që ke patë pyqen e mirë, që ke patë pyqen provokuse, që ke patë me tendencë, ja. Se cilë e ka për veti këto në zemër, e ka për veti. Musë për nga në kur gjanë. Asë një, për mu është më rëndësim bashkareshtë, me kontribuqë të emision, sepse shikus të tonë, ndëgjus, në ndihmojnë shumë. Mu për vete, unë përfitoj shumë për i tyne. Shumë përfitoj për i tyne. Pas taj përfitoj mjani për i tjetërit, edhe për i tyne përfitojnë edhe të tjertë që jenë të në ndëgju, përfitojnë për njani tjetërit. Një në senet treja, një ndodhi, këshila, dhe pak ka shumë, me mësu ka pak ka pak, për është dhe javë, me mësu ka pak ka pak. Mirë, atër kemi telefonat të hoqë në kadrojmë. Alo. Alo, mi mrama. Mi mrama. Dhe isha ta pësë hoqë në dëruaj. Po. Dhe kam gjyre dhe zezë dhe flukë dhe pëtu me gjy prapë me kam zezë. A është haram? Kan? Flukët, vili, flukët, me gjyre zezë, me kam. Flukët i kam zezë, me kam zezë, në regull. Falemderit, natën e mirë. Me ly flakt me ngjyrë zeza ba. Po. I ka zeza, po me ly me kanë të zezë. Ha, që që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka ndaluar me hadith që të lyhen flakt me të zezë. Ka thanë veç të një bu, e se vadë, largaju në ngjyrës të zezë. Por bënë me ngjyra që jenë afer të zezës. Me kanë bënë pa problem, kanë është edhe shëndeshme për flakt, bërë me lysë, ka dëshim, ka që. Atërë, tëtë, kemi telefonatë, në kadrojmë, ala? Mimrama. Mimrama. Për shëndetje. Për ndërët. Deshta dhe të atërës këngën në ndërumë, unë e bëjnë amalë që 2 vite. Alhamdulillah. Edhe të këtu e ndëgju që duhet me lezu, me fedhëm të lezu, të lezu, të ashkrejtë më shkujnë mirë super, forna, 5 vakët. E kom gjuna, se vetëm sa bajnë e fali ullën, se më dhomin gjojt, e tira për falin karik, edhe a duhet me peshu dikon koka, a veç mu përkull pak, ku këtë bënë me ronë fejgjde. Mirë, do në një paskaf. E kom gjuna, apo... Po. A është mirë që është ta me qitë, diçka me qitë krytë mi tavëllin, apo veç mu përkull me kokë. Pytja është e qarë, do të më një paspak për gjigjen, faleminderit për në kuadre. Allahu të rujtë, elhamdulillah që a ke njësë më falë, se plet motra tjera, për dhe plet vlazen, për dhe pleq, nuk i di e kanë kryte fort, a nuk i lerë shejtani, apo e në demela, nuk i di, së po du me pare gjikun të e askujt, i dhamin kamt, i dhamin dort, ose ka shqeqerin, ka tensionin, ose Zotë që në smuja. Dhe se rezultati kësaj e gjenë arsye së falet. Jesë pojë me ranë sejde. Oh, namaz falë, prezent Zotit. Ja, valla, po du së pëmëj. E mu pëmë gjanë, më më thonë së pëmëja. Më së halë gjëfërim. Më së halë gjëfërim. Qësë më nësh? Qësë nuk më nësh, bre? Po mi pas zotë me se dha është kam të paralizuara. Po mi pas të këpu të krejt, trap, tap. Dhe me thamë e s'me falë kurra,
Kje bje që lirohet për namazës. Ha, ka thonë dikush këtë dynja. A ka thonë dikush në dynja që njeri u cili nuk ka kam fare këputën e vla, kam dyjat. Në për luftën, në për stodhe në këputën. Po pra, smundja, ndryshme, këtë dijon. Ka thonë dikush në dynja që ati a i bje obligimi namazit. Jo, Maria, kërkus ka thonë, ti për thu vetë. Kërkus ka thonë këtë dynja, ti për thu vetë. Pe gjepit të në penzirë këtë të faveq, pe gjepit të në të rakë. Kërkus ka thonë. Por tonë kanë thonë, namazin me falë, ama mënyra ndryshën. Sepse kam të funksionojnë. Për më spes gjatë shumë, otër, pikës pari, nëse të bëmin kamët, sa që nuk kemë nësi mi qitë, mi bëhë guj fare, mi që ransesh dhe me to, qoftë edhe me shtunë dhe një shpuzë, së mund të shqetë se ki dhimë të mëdha, të dhamin shumë, falun ka rikë. Po qoftë se bën mi qitë kamët një shpuzë, e më majtë me durë sa me ransesh dhe, dërsa kur ulesh në të hjatë, me nejtë, o mullë këmë kërë që o me shtëra kamët, dohet me ullë që më falë që ashtu. Apo që së mund është fare, së mund është heqë, atër falët që shemën që ashtu. Që shemën falësh, ullën, dhe kur të bëjsh rukunë, bënë që ashtu. Edhe thunë se përhanë Rabi Allah, dhimë tri herë, semi Allahu limen hamide, Rabbena, ulekë elhamd. Allahu Akbar, Subhana Rabbiya al-Ala, Subhana Rabbiya al-Ala, Subhana Rabbiya al-Ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhana Rabbiya al-Ala, Subhana Rabbiya al-Ala, Subhana Rabbiya al-Ala. Allahu Akbar. Edhe lidhesh e kënan rëqatën e tytë. E që i bije, sejden veç pak ma shumë se sa rukun. Jo njejtë. Pak ma shumë seqten. As ka nevoj durë kështu, as ka nevoj në tavolinën në tafrungat, as ka nevoj astak, tam në atojnë pa vend, gabim o. Atojnë gabim. Edhe këtë kemë për me ma shumë se njëherë. Po ndoshtë të mutras në kam të gjithë. Gabim, ata të cilët e marrën, e afrojnë tavolinën ngatë, e një astak, e qesën kry tavolinë, andras, andurë, këtë gabim o. Ola Shofje, thua që kemi telefonatën e fundit për sante, alo? Alo? Po, ordnoni. Selam aleikum. Aleikum, selam. Respekt kam ndaj hoxës doktorit. Përndirë. Një pyetje dhe shta ta bëj, a ekziston siri një e dyta? A ekziston kush? E kam rejnë nusën e djanit. Sihre. Po më të njerë se me sihir është. Ja, në sëmë në një zhuri. Ja, ka shumë kuronin me telefon. Sa që mund pisket e virën. A na që jemi korona nuk lagojmë. Ajo virën që atë moment kërë ishën kuronës. Një dhe dhe qarë është. E qartë, qartë, pra. Dregull, falenderit për telefonatën. Do këtë tha, a gëzëtën sihri. Sihri, pa. Gjithë sëse. Ekziston sepse Allah ka cekë Koran. Ka cekë Koran. Tërgime që flasin, ajeta që flasin për tërgime në Musaut a.s. me magjistar. Jën shumë të ajetet Koranor. Dhe Allah ndër të thotë, vële e flihë sahiru, hajthu, eta nuk ka për të shpëtuar sehirbazi, magjistari, kur vjetë e Zoti, dhe ka thonë, vë sahiru ajo në nasë, i jau bënë sehirë e syjtë njerëzve. Sehirja, magjia, është hak, nuk diskutohet e punë, është të cekë në Koran. Reja, tha është smut, mund të ketë ndo një dëbane, i lezëm Koran në smone për balën e tjirë. Mirë që lëshani Koran më ngu, motrës, nusës, që në dhe në të ndo një hoqë, që li frynë me Koran, ku e ki dikon ma ofër ti, që të ndo një hoqë, i cili frynë bënë rukje me Koran dhe me Sunet, në cilën pjesë Kosovës, pa dhe këtë Kosovë ashtë të vëgjët ku dhe me që u dikon nuk ka behane, me i frynë usës me kënu Koran, mund të ketë nukës janë do një sehirë e runa zëtë. E zakonisht, femrat jenë matë prekne, sepse zemrat, femrat jenë ma... Pelas, pa kalës ma shumë se... Ma shumë të femrat këtë ndikën, po dhe zakëmi për ortakeve, për shoqeve, ortakon fjallën për i gjeneratës vetë, për i këshikeve, për
Ja kemë mirë jam, ha? Pyetjen e dytë diçka lidhim me këtë apo? Çfarë tha? Po s'e kuptova unë dashaka. Çka më duket? E dyta ke para, a kjo magjia, e dyta ke kjo. Mirë. Atëherë vazhdojmë me mesazhet e radhës. Hoqsa më shkurt, nëse ka mundësi thot jam një djalë jetoj jashtë dhe jam në lidhje me një vajzë, po familja e saj nuk po pranojnë që unë sepse unë kam prindet e ndom, edhe kjo është arsye që ata nuk po më pranojnë pa më qenë vëndër e tyre. Hoqja ka një përgjigje. Vajza do të më pyet prindin, kujdestarin e saj për të martuar. E para, pjesa e parë, pjesa e dytë njëtës, përgjigje është që mundohu me bo presion, me quë njerëza dhe këndej, vajza pe anës vetë, po dhe me lutë Zotin me bo dua, në kohë të herë mi bashku Allah Azza wa Jall. Unë ma shumë së më themë. Thëtë, ju lutëm hërë, sot e kam falë në mosin e një gjenaze, pa abdes, a kam bërë gabim? Po, sa në s'ke bo. Na, falën pak më herë që para kështë e namazet është abdesti. Pasërtia. Pasërtia. Që që pasërti e vogël, abdese pasërti e vogël, nërsa lamja trupit ke që pasërti e madhe. Namazën me falë gjenazës, pa abdest, s'ke për kur që. Po që që ka pas tjerë që në kanë me abdest. Shumica besaj. Po inshallah dhe i ka përënu inshallah t'yne. Po. Tha të hoqë ndëruar disa fjalë për dijetarën që ka vdekur sa të shuaj bërë në utin. Ek, kjo është mesele madhe. Kjo është mesele madhe. Unë para pak qastës, para se të fillojë në mision, këtu të vinë në mision, mora lajmin se hoxha i jonë dhe i krejt talibeve nivel botëror Shaib Arnauti ka vdekur sëtë. Në Aman të Jordanis, dikun moshën 90 vjeçare. Shkodran, në preardhje, Shkodrane. Shaib Arnauti i shpërngullur qysh i vogël në Damask, i rritur dhe i shkolluar në Damask, bashkë me ish kolekt e ti, që edhe ta djetar të nivellet bëtror, duke fillu me Mohamed Nasiruddin Albanin, që ka qenë me vjetër se këta të tjirt, pas taj me Abdulkader Arnauti, që ka qenë me riu për shokve të tyne, dhe Shaibi këtë treshi. Ka pas edhe të tjirë, se Suleiman Gavogji, dhe disa të tjerë, për këta të katër, kanë qenë më të famshëm. Sa që këta tre të funit, Albani, Shaibi, edhe Abdulkader cili kanë ngelë në Damask, deri në vdekje, ndërsa këta pas të janë shpërngullur në Aman, të Jordanis, këta më nuk janë të nivellit lokal, por janë të nivellit botëror. Që të tre, për ata nuk ka kush në botë cili merret me studime akademike, e që mës të dëgjoj për këta tre dijetarë dhe mës të shfrytëzoj literaturën e tyre. Të tret, janë yje të pashuara, dhe do të mbesin deri në kiamet. Shaibin, herën e funit e kam taku, nuk e di, do shtë 3 vjetë, në Ramazan. Niftarë, kemë bëjmë bashkë me ta. Në përhatër time në qunë qatë moshë, edhe arë të talebe të sedinat tjerë ku ishëm, me bëjmë iftarë me mu bashkë. Kam takuar disa herë, më ka respektu shumë, atërështë, për një nuk diskutuar që kemi respektu dhe vazhdojmë të respektuemi dhe mëse vdikë. Ka qenë Kosovë ma shumë se një herë, pas luftës. Ka qenë shumë i afert
me krejt studentat, shqiptar, të gjitha viseve, të cilët kanë shku në Aman, me studiu. Para luftës, për dhe pas luftës, dhe ka vazhduar të jetë sikur se prindi për fëmijët e tyre, edhe hoxha për nxënësat e tyre. Shaibi ka lënë aq shumë libra, sa që veç për me lexu njeriu, veç me lexu, duhen shumë vite. E lere më me shënu atu. Për herë të parë kam taku në vitin 95, në zyrën e tina që ka qenë libraria tina në një banesë shumë të madhe, duke punuar. 95, që 20 vite për i bije kje mesele. Dhe atërë më tha, tha nëse me bëzoti vit edhe një 20 vite jetë, tha synoj, shpresoj, që prandorës time të kalojnë të gjitha hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Kjo fjallet tina më lëmbresat më dha atëherë. Dhe subhanallah, Zotja për një doan e tina, e lëmë jetu gjatë, dhe deri në fund të jetës vetë, të marrë me hadithet pejgamberit aleyhi salatu wassalam, veçan të shkenë se në hadithet kështë njohur, dhe thua se pjesa absolute e haditheve të pejgamberit, apo pjesa dërmuese, kanë kaluar, në verifikim në përdorës e ti, në përdorën e tina. Unë sot vazhdoj për çdo ditë të shërbehem shumë me literaturën e ti dhe literaturën albanit, natyrisht edhe të tjerë më herët, sa i përket verifikimit të haditheve gjatë shkrimeve të mia apo ligjëratave të mia. Shuaibi, bashkë me shokët e ti, që tashin botan për rahmet, për përseres janë yje të pashuara, dhe e nga kanë ngrit neve shqiptarve as lartë, sa që fala tyne, mas Allahut, ku të shkojmë në botë? Prej Indonezisë, në fund, ku ka muslimë më shlartë atje, për në Australi, që tash ka komunitet musliman atje, por si toka që janë musliman, prej Indonezisë, e deri në Maroko dhe në Mauritani, në përëndimë të lartë të Maghrebën Arab, jo që njofin Kosovën si Kosovë të gjithë muslimant. Së Kosova, Jugoslavinë ka njofë të Kosovën njëzët, Shqiprin po, Kosovën ma, jo natërështë. Por, Shqiptarët, nëmën të këtyre, olemave, thëj njëjni për gjematit, për popullet, komunitetit, Albanit, qajbet po, më një nëmën tina. Pra, në kanë ngrit një vëzërin, famen, shqiptarve, jenë bërë ambasadorat tonë. Krejt, ku ka dëbërtu e shkenca, pa thëmë shkenca akademike, i njofin këta tre ulema. Por poplë dhënë si një. Shumë pak. Por si një poplë dhënë. Se poplë dhënë, tash për i bje mira, për i bje nke mira vete, se njerë kur fletë keq për vete, për popull vetë, fletë për vetë vetën e vetë keq, se jenë pjesë e tyne, ke i bje në mira vete, populli jonë, si duket, kur njët nuk ka ditë, asat nuk din, me i qmue njerëzit që një mend e ngritësin, popull një ngritësin vlerat. Këta dhe nëse qmuin dhe kënë, qmuin dhe kënë që punon për antivlera. Këta që shtu jenë ta. Pse që shtek, unë nuk e di. Unë nëse edhe s'kam kumë marrë me ato sene, letë mirë ata që i kanë të pundur. Por fatë këtësisht, këta njerëz, shumë pak, kanë pas hise, që mërët edhe nga ona e rilindazve. Nëse mërët të zanë vëzërët frashëri, pa ka dytëri fjallë, nuk pësëma shumë për ta. Ka dhe tri fjallë. Kur gjëmë, një vjerë që tyne, bakti bëjtësi, kur gjëmërë, shumë pak sene. Edhe shumë të tjerë. Për shumë të tjerë. Mërë të ismail që majlin. Si hemen e njeh poplë tashmo.
Por hin pëtë studentave, penzansa, fillore, deri në doktoratur, hin pëtë, a jenë gjenë të abo një shkrim të plot për veprimtarin të smelqe mojlit. Edhe burrave tjertë më dhe që edhe në mund të mështë një, sepse asë mund të kam su kërkosh. Nëse meriton kjo popull të krenohet me ambasadora në thojza që ka jashtë vendit, do të krenut me këta njerës. Me këta njerës. Sepse këta vërtit kanë kontribu nga ana fetare, por edhe nga ana kombëtare. Albani, midis Medine, midis Mekë, kalablak njerëzit dhe ishën me hangër për kalablakit. Nuk e ke idin. Këta këmë pa mësy dhe unë kanë qenë bashkë me të jafër në djaltina. Pa flasë vitet në dhejta, fillë vitet në dhejta, në fund të dhejtave. Nuk e ke idin që adeshën për njerëzit veç me pa njerë, veç me pa. Aj, mu të më folë shqipë. Për ata anë aty në tjerëve. Të një i dëngja Abdelkader Raun që me të kemlet me 10 herë. Kër vik Abdelkader për Siris, për Damaskit, se thasha ka jetu dhe se ka vdek në Damaskit, vizit në Medine, edhe rrëshme të vizitejshme, e thërshme në për Drejka, në për Darka, atë rrësh një shqiptartë, saftë parë aty me të. Njëzit, kalablak dëshin me hangë një riu, a i me neve shqipë, e thë këta në të mitë. Unë jem shqiptarë me të bashkë. Kështu që e kanë afirmu, e kanë ngritë që është jenë shqiptarëve, ku kanë shku në botë, edhe vetë mbjemë, ta asin se kanë mbjemë, se s'kanë botë mbjemë në Arnaut Albanë, nuk ka mbjemë në botë, unë s'kam dëgju. Por këta, për me tregu si jenë shqiptarë, ta mëmë, në gjithja të emnin, shajbë Arnauti, se harapt në përmjet tërgjve, në përmjet Sirianve, tërgjve, shqiptarë të një kanë njëftë Arnaut. Kënë thush Arnaut, thëtë po këtenë shqiptarë të Shqipërisë të madhe. Ose Alban. Pse kanë që të vjetën Alban? Për me ngritë që është jenë shqiptarëve. Pse të popullion, nuk ti nje. Nuk ti nje popullion, sepse se di pse. Zotë drejtovë këtë milet, e shajbin, inshallah, Allahu e kam shiru dhe kam marë mshiren e vetë, e këtë ato punë që ka bërë të mira, Zotë ja shkruft në pëshojët e tina të mira dhe sadaka gjarje e bëftja rabi, e ja ndryqoft në vorën, ja letoft jetën vërreza, e ngrit shkallën e lartë djetarët më dhej, që ka përmëtu i madhi Allah Azze vë gjellë, dhe në takoft me ta, edhe me të gjithat atyrtë, kër dalim para Zotit, ja Rabbel Alemin, dhe në takoft edhe në gjennet. Allahum Amin. Amin. Allah shumë leftë, atëherë të ndrua shikuës këtë është fundi për emision në sonë shumë, deri në javën në ashmi përshëndesim me Esselamu Aleikum.